Një nga pjesët më të bukura gjatë udhëtimit tonë është dhe kur kemi miq në bord. Kemi miq tanë në bord të cilët janë dhe ndërkombëtar, kudo që shkojmë, për shembull duke ecur sot, më foli njëri tha ciao Boeing edhe nuk mund të rria dot pa e takuar. Flasim për një sommelier profesionist. I lindur në Verona. Flasim për një i cili është diplomuar në zhvillim ekonomik në Trento University, me 5 vite jetuar dhe punuar në Berlin dhe një njeri, për shembull, një profesionist ndërkombëtar. Prandaj nuk mund të rria pa e marrë në bord Livio Bagnara, sommelier profesionist. Ciao, buongiorno. Good morning. Good morning. Ciao, buongiorno. Good morning. Good morning, Livio. How are you today and how has this day started for you? I mean, I'm really fine, thank you. Really happy to be here in Albania. It's my first time overall. So everything is fine and good and the sun is shining, so what's more? And we are happy that you are enjoying your time in Albania. This is your second day in Tirana, right? Yeah. How do you find exactly. the capital city of Albania? What's your impressions? I mean, I would say it's a really vibrant city. There is lots to do. There are many wine bars, restaurants. It's many architectural buildings, I would say. So there are many construction works. So you can really perceive that there is a development in this city that is getting better and better. So that is true. Really nice. Po e pyesja, Livien, po përshëndetesha dhe po e pyesja se si ka startuar ky mëngjes dhe po më thoshte që në Shqipëri, në kohë me diell, me energji të mirë, kështu që ka startuar në mënyrën më të mirë të mundshme dhe pastaj po e pyesja se si po i duket Tirana, sepse është vetëm dita e dytë që ai është në Tiranë dhe është hera parë që e viziton dhe po më thoshte që është një qytet vibrant i cili të jep një energji shumë të mirë dhe e vëre për shkak edhe të arkitekturës apo edhe për shkak të dinamikave që ka qyteti, që është një qytet që po bëhet gjithnjë e më i bukur për shkak të zhvillimit. Yesterday we were explaining wines from your city, from Verona. Can you say something more about them? How did it start your sommelier career? I mean, first of all, Verona is really famous for the so-known Valpolicella wines. These are all the vineyards that are surrounding the city. So Valpolicella wines, meaning especially Ripasso and the Amarone that's behind me, that you can see it here. So we have been making wines since the Roman times in the area. So these are really historic wines in some respects. Let's say when people are wondering, how did you become a sommelier? My answer is generally we grew up with wines in some respects. And our fathers used to drink wine during lunch or during dinner. So let's say also pouring us a little bit of wine. So we are really passionate about it in Italy. And when I started this career in the wine, I felt like that it was the time to go more in depth about the knowledge of wines. So I embarked in this journey of becoming a sommelier. And then, traveling all around the world gives me the opportunity also to taste not only Italian wines, but wines from all over the world. So it's a continuous learning process, I would say. Po e pyesë Marseli në fakt se pse ka zgjedhur të bëhet sommelier dhe nga ka lindur kjo dëshirë apo kjo ide për ta zhvilluar dhe për ta kthyer këtë si një karrierë që tashmë Livio po e jeton në vende të ndryshme të botës. Dhe Livio po thoshte që unë jam rritur në Verona. Verona është e famshme për verërat, madje po na përmendte disa prej verërave më të famshme që ndodhen pikërisht në dollapin pas kurrizit të tij. Dhe po thoshte që në kohët romake, që në Romën e lashtë ne kemi bërë verë dhe jemi rritur me këtë traditë, është e pamundur ti shpëtosh kësaj tradite familjare ku babai im ka pirë verë, na ka dhënë për ta provuar edhe ne jemi rritur në këtë lloj tradite familjare e cila pastaj është kthyer edhe në karrierë. Tashmë ai mund të udhëtoj botën dhe kjo i jep mundësinë që të përjetoj emocionet e provimit të verave, jo vetëm të atyre italiane, por gjithashtu edhe të verave të ndryshme nga vende të ndryshme të botës. If a customer wants to know the taste of wine, how would you describe it? I mean, it's always a matter of how much the knowledge a customer has. So if it is a rookie, let's say, in the wine world, it's important to describe it in really simple terms. So also to explain what a tannic wine is, for instance. So I generally say when it dries up your mouth, or minerality, when you perceive the saltiness in the wine.
Of course, when you move towards more expert and professional people, then you can go more in depth describing the residual sugar level, especially figures and numbers. So it really depends on the customer that you are having. The important thing is that everything has to be fun in some respects, not boring, not speaking for an hour. So people have to enjoy it, because sometimes people fear the word of wine like something, for really high-end people, and it's not the case. Wine is for everyone, and it's not only about the description of the wine, it's what is behind the history of the wine. And Italy, like many other countries, is full of history behind the wine. That is very true. Po e pyes Adelina, në fakt se si ja shpjegon apo si mund t'ja përshkruash verën një klienti që ka interes ta di. Dhe Livio po na thoshte që varet se sa njohuri ka klienti. Në përgjithësi ne mundohemi që të ketë terma sa më të thjeshtë, që të kuptohen nga kushdo, sepse ka një koncept për verën që duhet pirë nga njerëzit që e njohin apo nga njerëzit që janë një farë standardi i shijimit, jo vetëm të verës, por edhe të pijeve të tjera. Por në fakt jo. Vera është për të gjithë. Vera është histori pas asaj shishe të cilës do hapet në tavolinë, dhe sigurisht do ketë edhe një farë atmosfere tjetër kur e provon. E rëndësishme është që të mos jesh i mërzitshëm në leksionin që do japësh për verën, kështu që mjafton të kesh disa detaje të vogla dhe të kuptueshme për çdo standard të klientit, qoftë për atë që e njeh pak apo për atë tjetrin që e njeh më shumë. Ai që është ekspert pastaj në fushën e verave, sigurisht që flasim edhe me terma akoma më profesional. You are traveling in so many countries. What can you say about the wine culture in some of them? I mean, there are countries that, even though there is no wine production there, has a really good knowledge of wines. Japan, it's an example in this regard. And then there are the main markets, of course, like Germany, the UK, US. These are the main markets for us as Italian wines. There you can find people with lots of knowledge. Let's say I'm really happy when I travel to the eastern part of Europe, like these 2 days that I'm spending in Albania, because what I like is that people are really curious. They really want to get to know more about the wines, about the history. So this passion is something that it really amazes me in some respects. So let's say overall countries that have more traditional ties with Italy and started before drinking wines have more knowledge, but the passion that I can feel in this area is something really unique. Po e pyeste Marseli, në fakt, duke qenë se Livio ka udhëtuar në shumë vende të ndryshme të botës, dhe po e pyeste se si ka qenë eksperienca deri më tani, dhe se çfarë mund të thuash për kulturën e verës në për këto vende. Po thoshte që në fakt një vend që më ka bërë shumë përshtypje është Japonia, që është një vend që nuk ka prodhim të vetin të verës, por janë njohës të shkëlqyer jo vetëm të verës, por edhe të historikut të saj. Dhe kjo sigurisht më ka bërë përshtypje, po thoshte, kur kam shkuar atje, por si treg më i famshëm për të gjithë verërat italiane është Gjermania. Mbretëria e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë edhe tregu më i mirë i verërave italiane, dhe gjithashtu janë njohës shumë të mirë jo vetëm të verës, por edhe të historikut të saj. Ndërsa në Shqipëri njerëzit janë shumë kurioz, janë shumë pasionant, dhe kjo gjë, në fakt, i gjithë kurioziteti, pasioni dhe dëshira e tyre për të ditur akoma më shumë për këtë pije, e bën të ndihet akoma dhe më mirë gjatë vizitës së tij në Shqipëri. I know it's difficult to choose, but I want to ask you if you have a favorite wine. Yeah, I mean, when it comes to white wines, I'm really an Italian guy. I like Lugana from the Garda Lake, for instance. When it comes to red, of course, the Amarone, having been born in Verona, I mean, it's our king. So, I mean, it's a simple answer in this regard, but I also appreciate to taste wines from all over the world, so to enlarge my vision about the wine world. Po e pyeste Adelina, në fakt, edhe pse kjo pyetje është shumë e vështirë sidomos për një sommelier, se cila është vera jote e preferuar, dhe ai po thoshte Lugana për sa i përket verës së bardhë dhe Amarone për sa i përket verës së kuqe, duke qenë se është edhe mbreti i verave të Veronës, si një nga vendet më të famshme ku bëhet vera. Today we are going to Malta. Have you visited Malta? No, by chance I'm gonna visit it next Tuesday, so I'm gonna travel there. I'm really excited. Never been there, so it's an amazing place, and we heard that they have a really are passionate about wine, and they also produce wine. Yeah, in Malta there is a wine production. It's a small one because the island is small overall, but there is a wine culture there. So there is some influence from Italy and probably also from the Middle East.
So, but we are gonna go there also with my boss, of course, to pitch our wines, to tell our Italian stories, because today we have wineries all over Italy as Tommasi. So we are gonna really go there and being happy to show what is today the Italian wine world. Po e pyesja në fakt për Maltën, sepse duke e ditur dhe e kemi diskutuar edhe sot bashkë që është një vend I famshëm për sa I përket verërave. Dhe Livia po më thoshte që po do e vizitoj të martën e ardhshme në fakt Maltën si një destinacion turistik, por edhe për të provuar këtë shijen unike të verës, se nga që është vend I vogël, ishull I vogël, edhe vera, prodhimi I verës në vetvete është shumë I veçantë. Kështu që mezi po pres të shkoj atje të tregoj historitë e mia italiane dhe të shkëmbej sigurisht edhe këtë kulturën me një gotë verë përpara. Livio, we want to thank you so much for all of your time. It was a real pleasure. And we will meet in Malta now. It was a pleasure. Okay, let's see each other in Malta then. Ciao, have a great day. Thank you so much. Ciao. Përshëndetemi me Livion pasi shijuam edhe këtë gotë vere me një sommelier të vërtet ditës së sotme duke shkuar për në Maltë. Ju ftoj të gjithëve të vazhdoni të qëndroni në Boeing 104.6 dhe mos harroni vendi I duhur për pushimet tuaja dhe për të pasur ato pushimet e ëndrave.